Përshëndetje zonja dhe zotrinj, jemi këtu në këtë atmosferë të kampionatit botëror. Tashmë ngelen më pak se 46 orë për të zhvilluar finalja e Kupës Botës. Ekipet po përgatiten, formacionet po ideohen, tifozët përgatisin koreografin, ndërkohë nuk ka ndeshje sot. Por është luajtur në kampionatin shqiptar në Abiznet Superiore. Ka fituar Teuta me rezultatin 1-0 me Tiranën, ndërkohë nga ana tjetër kemi pas dhe një fitore surprizë të Bylisit në transfert me Egnatin. Do të flasim për gjitha këto, do jemi me Dorisa Keçanin dhe të ftuar interesant. Mirëmbrëm Altin, mirëmbrëm të gjithëve. Përshëndetje Dorisa. Përshëndetje. Zjarr dukesh sot. Zjarr, në fakt po numroj këto orë të mbetura për finalen. Do fillojmë prezantimin. Okay, me një mik shumë të çmuar. Me një person që kam kënaqësinë ta kem këtu në studio, Genc Hymeraj, gazetar, speaker. Gencin tani ku e ke edhjumër shumë, domethënë? Është një ndër zërat që ne kemi dëgjuar më së shumti në për dokumentare apo në për reklama të ndryshme. E ke dëgjuar për shembull te Radio Tirana zëri historik, ju flet Tirana, Radio Tirana. Është ai zëri që ka ngelur domethënë do ngelet dikon. Të ngel gjithmonë në mendje, ai zë është vështirë të që të largohet. Domethënë sa e takove në momentin e parë të kujtuar. Direkt mund tuajo. Mi mbrëma dhe shumë kënaqësi të kemi këtu në studio. Kënaqësi studio që nga goxha e zjarrt, kështu që unë dhe profesor Tani mirë që jemi pak larg se flakët janë të çuditshëm në korë. Okej. Okej, më shkove te profesor Tani, po shkoj edhe unë direkt. Dritan Mehmeti, trajner futbolli, mi mbrëma dhe mirë. Ishte trajner Partizanit i suksesshëm. Por ka një shumë trajner tani. Ç'a bë? Do marrësh në ekip ajo? Apo më ka thënë që jashtë Shqipërisë tani. Shpresoj, shpresoj. Mësan Kosovë, është e vërtetë apo? Shpresoj. Nuk tregon asgjë, nuk tregon. Shpëtim lam që ish arbitër mi mbrëma dhe mirë se erdhët në Ora Sport. Faleminderit, është kënaqësi të jemi me ju. Kënaqësi e jona që tash. Sot je gati për debat sot? Je zjarr? Absolutisht, vi përgatitur. Se kendez rrjetet sociale. Me detaj. Sa thoj ca çuditëra dhe ka pas shumë reagime. Jo, janë realitete, nuk është çuditë. Më shumë të kanë shart tani apo kur ishe arbitër? Me thënë drejta më shumë ka shata një se arbitri. Rrjetet sociale, po, rrjetet sociale, sigurisht. Okay. Roland Çelmeta, dashamirë sporti, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe gjithmonë ish futbollist, ka luajtur futboll me Partizanin, me të rit, pastaj në Greqi lëndi, ëh? Greqi. Në Greqi. Dhe një tifoz i zjarrit i Brazilit duhet të thotë. Tani kjo është më kryesore, kjo që është jam bitor. Ke këta futbollistë rinj, majtas djathtas që i ndihmon që të ecin para. Kam futbollist që i ndjek nga pasioni që janë ke ekipi i Vorës, janë ke Kavaja, po? Ke ekipi Besës. Pasionit bën që ti ndjekësh sepse. Po pse del ti për shembull, pse s'vjen me kostum me kollar në studio, sepse këta menaxherët e futbollit shurrin, apo ti je Rayola style. Jo, ka një gjë të tillë që kur eliminoi Gjermania, unë shkruajta kur ikën Gjermani fundi nga Katari. E hundai parë në rrjetet sociale. Duket e verdha në final, ëh. Dhe më kthyen bumerang, edhe sot më shkruan, vazhdoni shkruani që kur ikën brazilianët i fundit. Ktu është një litull Katar, un jam këtu i fundi që do iki me triumfin e Argentinës, mendoj, tek zohem se shkon Kupën Amerikë Latine. Super. Andela Shehu, drejtoresh e Imagjit në Radio Televizionin Ora, kënaqësi të kem këtu në studio dashur. Shumë faleminderit për ftesën, ndihem e privilegjuar që jam e ftuar në këto netët e fundit, që edhe emocioni është më i madh. Shumë faleminderit. Okej, si duket Dorisa sot? Shumë mirë, si sot, si gjithmonë, si çdo natë. Shumë bukur. Mendoj se veshja, domethënë njeriu e bën veshjen, kështu që nuk kam asnjë lloj komenti. Veshja për njeriu, na njeriu bën veshjen. Njeriu bën veshjen. Kështu e qeka, njeri u bën veshje. Patjetër. Domethënë, kur është e bukur edhe i thes nga ato të miellit e vesh kështu. Patjetër, për majta ka më shumë rëndësi se forma. Pas se kur gëshëton edhe janë të dyja maksimalisht për duktë. Po njeri u bën veshje, po ti merresh të javën, do të veshim këtë, do shkojmë atje, do shkojmë këtu, jemi atje. Dhe gjitha komplimentet që un kam marr janë faljosh. Faleminderit. Dhe Drilon Xhepollari, gazetar, mirëmbrëma Drilon dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Përshëndetje Drilon, studio interesante sot. Panel interesant. Pa diskutim. Okej. Okay. Edhe me Gencin që na vjen. Genc Hymeraj. Genc është shikuar të pakët, nuk preferon shumë të shkojnë studio televizive, s'kemi heq ta marrim. Ja, në çështjet e riorganizimit, domethënë kudo në Shqipëri. O Genc, juve jeni si puna, po një sekondë, një sekondë, mbaj flamurin këtu, mbaj flamurin. Ai është puna Leo Messi. Ai është çeli ditë se se. Ai është zakon që vendosin. Sulse arbitrat vendosin, se do ne mund të luajmë sa duam studio me skema dhe procedura. Arbitrat janë këtu ta prishin luajmën. Sa realist është. Kjo është kënaqësia. Për shumë, unë pasha dhe arbitrin brazilian, me që jemi tek botori, tek Angli Francis, që më duket.
Me sa pash, domnule, më duk se kur kishte në komisionin e arbitrave, që cakton arbitrat në FIFA, duhet jetë një shqiptar. Kupton se ne kemi zakon që vëmë në drejtim gjithmonë njerëzit e gabuar. Mm. Të drejtonte ai gjyqtar brazilian atë super sfidë, ishte një vendim shumë i gabuar. Po është e njëjta gjë në ndeshjen në Brazil Kroaci ku arbitri anglez bën gabime të pa numër që kanë dalë gjitha. Po. Qofke po, vari, qofke sistemi vari. Në FIFA, pra ai shqiptari ka qenë edhe kundër Brazilit. Ma më jam se ti si arbitër, po çfarë mban mend? Për çfarë që ka qenë vjeroj si më simpatik i zonës. Si më simpatik. Gjithmonë, sepse do të mbante në mënyrë rigoroze ato që i thoshin tifozët pas krave. Do të thonë ato që i thoshin, ato që i thonë tifozët, është pozicion e shoqë, e jep të pozicion e shoqë. Ishte me tifozët. Ishte i shkrirë me masën. Ato nuk ka kala që nuk e marrin vjerojcat. Ne bëmi çdo partia. Do populli bën partia, çdo partia bën popull. Urdhë. Çfarë lidhje më? Do të kesh deklaratë shumë fortë në live televizion. Sistemin e varit me kohë. Jo më përfasim për stadion, kur kemi arbitruar, çdonin tifozat bënim ne. Po ja pra, çdonin tifozat bënim ne. Këta ta jep merr komplet skenar në emision. Nuk e domethënë me për tjera gjëra jemi nisur, gjens si e ke parë këtë kampionat botëror. Je një tifoz sporti, dikur ke moderuar shumë emisione në radio televizionin dikur shqiptar kur drejtori rubrikës sportive edhe në televizion tjetër. Në televizion tjetër News 24 më vonë. RTS kam domthonë kam drejtuar tre fushata e botërorës ose europianësh, nga ato që bën spektaklet e zakonshme, kështu që detyrimisht jam kam qenë gojë i lidhur me sportin. Edhe jam, ha? Por e kam ndjekur si një tifoz global, pasi jam detyruar jo vetëm nga kushtet, sepse Gjermania, cilën simpatizoj, iku shpejt. Dhe e kam ndjekur në mënyrë të çuditshme një botëror pak çuditshëm në një vend të çuditshëm siç jemi ne. Kështu që pak a shumë jemi të përshtatur me këtë histori. Është një botëror që unë mendoj se është botërori i ngritur në një reklam të kontinenteve të vogla në kuptimin e futbollit, domethënë një ngritje e aziatikëve dhe afrikanëve që vinë për herë të parë deri në gjysmëfinale dhe pastaj botërori i ike si një brezi, një plejadë të quar futbollistësh, do të thotë që do të jetë botërori që i vë Chelsea-n dhe mbathjet edhe veshjet e tjera në valizhe Messi, të Ronaldos, Modric, edhe lojtarë të tjerë. Veshjet, në valizhe. Okay. Veshjet. Po shkojmë, orët janë paksuar, diku te 40 orë, po shkojmë dal nga dal, rreth finale, sa skuadrat dalin në nxemje. Si e shikon, Mehmeti, në syrin e specialistit? Në aspektin edhe këndvështrimin tim, unë mendoj që kjo ndeshje është e paparashikueshme. Do të kuptojmë që është ndeshje finale dhe po t'i shikojmë si vlera, si skuadra, po thuaj se Franca është gati dy fishi në vlerat e tyre ekonomike, por mendoj që në tilla situata nuk vlen pra aspekti ekonomik i vlerave të individve francez, por mendoj që ky do të jetë viti që do të shikojmë një Argentinë që do mundohet përshtatet me Mesin, apo do jetë Mesi ai që do t'ja japi kupën e botës, sepse mendoj që duhet patjetër që skuadrat t'jap diçka më tepër për sepse ai e meriton ta fitoj këtë botëror, sepse është shansi i fundit i tij për sa ai ka dhënë dhe do jenë shumë vite që do të kërkojmë Mesi apo Ronaldo për të parë, mendoj unë, të tillë nivele. Ky është mendimi im. Për i tifoz brazilian, i cili realisht e demonstron në studiot televizive duke ardhur me fanelën interesante dhe plot kolor, është më mirë ta fitojnë gjelat apo për mua Argentinasit? Për mua Argentina. Argentina dhe këto që tha profesori që ndrojnë prej ur brezi dhe ne ishim fatlum që pa Mesin të luante në gjithë të vite, mendoj që nuk është vetë ekipi Argentinës vërtet është rreth Mesit, po ka shumë elemente të tjerë, shumë lojtarë të mirë. Do luaj Argentina që përvajson Amerikën Latine ndaj Euroafrikës, do të thoja, ku është një ekip miksazh. Individ të Francës bëjnë dallimin, po unë them shpirti dhe forca që ka Argentina, që erdhi duke u ngrit nga ndeshja ndeshje, mendoj që do triumfojë. Koreografia e këtij botërori si ka qenë Andela duke parë në syrin e një vajze që pëlqen imazhin, ka guston e madhe të veshjeve, panoramave. Nuk kemi parë shumë tifoze, le të themi, vetëm ajo Ivana e Kroacisë, e cila ka bërë buj.
Ti shikon me këto detaje, si e ke vënë? Ideja është se çdo kampionat ka të bukurën e vet, ngjyrat e veta dhe emocionet e veta, por normalisht duke u realizuar në një vend musliman, rregullat janë akoma dhe më të forta, duke pasur parasysh se ata femrën e kanë shumë qenie sublime, shumë të shenjtë. Dhe normalisht është treguar pak me kujdes përveç faktit se ju përmendët vajza e cila dërojë shumë vëmendje, po. Për shembull, shkote Doris atje si do ishte veshur? Kuqezi. Si sot do ishte më bukur. Kuqezi. Do ishte bukur Dorisa. Do ishte veshur kuqezi, edhe do bënte shifonjën. Dy vajzat. Është fjalë tani mos u futë këtu tani, s'ka var këtu, sepse po flet Andela. Pse më dhunon drejt në fjalës? Po të dyja e kanë. Po jo, dhunon drejt në fjalës. Po patjetër. Po arbitri hyn kudo. Si? Do të rrymë, arbitri hyn kudo. Po asor, asor. Nuk është kryesor, është asor. Varet sa e dëgjon kryesorit. Gjithsesi un jam me atë parimin që less is more, sa më pak të tregosh, aq më shumë xha ke treguar, se është mesazh i fshehur, kështu që kam. Se ti je veshur Dorisa me atë veshën karakteristike të katarit një herë, do bëhet namin aty. Ë? Dërlon, çka ka në gjë të re përsa i përket kampionatit, ne do kthehemi në pjesën e fundit se do shkojmë në kampionatin shqiptar. Po. Kampionati botëror i cili botërori, po. I cili vazhdon nesër me ndeshjen 3-4 ndërmjet Marokut dhe Kroacisë. Ka pasur optimizëm tek të dyja kampet, edhe trajneri i Marokut edhe i kroat kanë deklaruar që do të bëjmë gjithçka që të fitojmë vendin e tretë dhe atmosfera është pozitive tek të dyja kampet, por ka zhvillime në Paris dhe pak kënaqësi tek Deschamps, i cili rrezikon të mos ketë gjithë grupin e gatshëm për finalen për shkak se një grip ka kapur disa futbollistë janë infektuar tek Franca, megjithatë kishte frikë për Covid, por nuk është Covid. Mjekët e Francës kanë sqaruar gjithçka duke thënë se do të shkojmë pjesën e fundit do të diskutojmë holësisht për gjitha këto, por shpreu. Kjo ishte thjesht një justifikim e ekipit francez. Si ka mundësi, domethënë, njerëj që përgjigjet pa të bërë pyetje, ti të kam parë. Po, ne e kuptojmë njëri tjetrin që në sy. A kupton? Kjo është inteligjenca e arbitrit. Edhe stupengon fare xhami i syzeve. Absolutisht. Jo, jo. Ka një penetrim të xhamit të syzeve që çikon. Kenci katër fenersh. Mirë, shikojmë kronikën e parë nga kampionati shqiptar i futbollit, nga Bizdes Superior dhe pastaj jemi në studio, diskutojmë. Mirë, jemi rikthyer në studio. Drita Mehmeti, si e pat ju këtë ndeshje? Mendoj të dyja ndeshjet që pam kronik, sidomos pjesa e Ignatit, referohemi këtu. Por edhe Kastrioti që pam të dyja, mendoj që Ignatia bëri një ndeshje e interpretoi shumë mirë lojën, megjithatë nuk pati mundësi që të realizonte, kishte 2-3 momente që mund të kalonte në avantazh, por ky është futbolli dhe në atëherë kur ti nuk e mendon, atëherë mund ta psosh, duke pasur parasysh që edhe skuadra e Ballçit është një skuadër shumë e mirë. Po, ka pasur atë ndeshje që nuk ka marr pikë, ka pasur një ngërsh psikologjik. Po, 5 javë, një barazim dhe 4 humbje ka skuadra e Bylës. Fitoria sot me i ka dhënë mjaft oksigjen dhe qetësinë e dur trajnerit të vaj. Do sa shpëtim Duro, tha është një leksion ky për ne. Është e vërtetë. Mendoj që Duro është një ekspert dhe normalisht që ditë menaxhoj situatat dhe sjelljen e skuadrës dhe mënyrën se si sepse një trajner nuk drejton vetëm në fush, por drejton dhe dhomat e çveshjes dhe ajo shumë e rëndësishme dhe sidomos në aspektin psikologjik dhe kjo është një thënie për t'i dhënë një mesazh skuadrës që duhet rrimë me këmbë tokë, sepse kampionati është i gjatë dhe të tilla hap fals mund të të penalizojnë për të arritur objektivin e fundit. Çelmeta e ndjek kampionatin shqiptar të futbollit, ë? E ndjek. Shkon në për stadiume, shkon edhe në ekipe më të vogla. Sinqer shkoi kur lum Partizoni. Po. Pra në këto ndesh në në derbi po e po, do shkosh në derbi, absolutisht po. Absolutisht po. Edhe pse kam ato pak kënaqësitë mia për mënyrën si po funksionon ekipi, por që pse çka ekipi? Po se dalësh 3-3. Tu qenë 3-1, dalësh 3-3 barës do të fitosh me kuksin, këtë regon që s'ke një ecuri stabil. Pra shiko që ndoshta është ajo përkufizimi popullor, do të thotë që kur duam luajmë dhe kur duam e neglizhojmë, a nuk e di, nuk diviti ve emër. Pa shka që në gjykimin tim, jo se du të referojmë, po çalon shumë punë e trajnerit që ka marrë Partizani, nuk ngjit, kur s'ka ngjit një italian me Partizanin, por që kurse Ballçi me Gnatin janë në një nivel. Se i ulme Mehmetin duket aty, nga që Mehmeti ka bërë një dorë të madhe te ky Partizan duket. E mira e profesorit është kjo, përveç se e don Partizanin. Pra, ishte trajner me i dhëm humbja,
dhe din shumë mirë të... Ja, absolutisht. Kurse një trajner italian nuk ka ngjit kurrë ke Partizani, i referoj me historisë. Dhe nuk shikoj që të ketë një stabilitet. Tani, një minutë, është vend parë. Por e vend parë dolim së rraf Tirana sot. Duke pas parasysh tifozat e Partizanit janë tifoza mjaft moderuar, të cilët kërkojnë dhe futboll. Dhe mendoj që... Pse ekipi s'po prodhon futboll? Unë mendoj që s'ka ekuilibrat e duhur, një skuadër që realizon. Por ka, nuk arrit... Pash që ishte të tre skuadra që ka pësuar më shumë gole. Po, është e tre, është e dyta nga... 18 gole, a? Sa, po, 18 gole, është shumë për një skuadra që do të... Pre... Tre skuadra që kishim pësuar më shumë, Teuta, Partizani dhe... Edhe Kuksi. Edhe Kuksi, pra është Kuksi, Partizani dhe Teuta. Që janë skuadra që kanë pësuar më shumë dhe për një skuadra që... Do të dalë kampion, statistikat janë ato që tregojnë, sidomos në aspektin defensiv dhe më habit fakti që një trajner italian të ketë këto statistika, sepse normalisht duhet kesh ekuilibër dhe shkolla italiane normalisht është shumë e njohur përsa i përket mënyrës të fazës defensive që mbrojnë shumë. Megjithatë, unë mendoj që Partizani ka kualitete, dhe i ka të gjitha mundësit që këtë vit dali kampion, por duhet reguloj goxha ekuilibrat në fazën defensive. Gjense, në thujnë një gjë për kampionatin shqiptar, se ti e një emër i cili del shumë rallë në media, dhe jam e fatësot që je këtu. Unë kur dalë flasë për gjithë vitin, bëse, kështë. Po pra fletë për gjithë vitin, po... Më ke vendosë në një panelin që këtë kuqë, në kuptimin e Partizanit, që gjithë detyrimisht, edhe unë jam brënda këti paneli, unë t'i ke zgjedhë një studio sot për Partizanit edhe na dhëm paga shumë. Foli profesor Tani, foli dhe Landi për këtë çështje, një ekip që pëson shumë gole dhe kryeson kampionatin, domethënë dhe ka një kokëforci siciliane trajnerit italian që nuk besoj se është vetëm me ti. Po siciliane duhet të jetë. Nuk besoj se është italian i veriu me këtë lloj mentaliteti, një portier që të pëson kaq gole dhe bën gabime ndeshje, po si nuk ka duke kuptuar çfarë lloj strategjie është zgjedhur që të rri një kapiten si Hoxha në stol kur ai bën gola dhe humb dhe ai nuk provohet asnjëherë të futet Hoxha, kupton? Nuk e di se çfarë ndodh këtë vend çuditshëm, domethënë, po duhet të ketë një strategji çik më përtej Sicilis, kupton, për këtë portierin që ka ardhur, që ka kush është, se nuk e jam mirë dhe me hartën tani. Po një profesor gjeografie si ishte keq ta kishte në studio, se po të thot Lamçia direkt, po Lamçia, mas Sicilis vjen Korsika. Kush vjen? Korsika. Është kategori 2 në Francë, gjithçka kujtoni gjithë kjo histori jo vetëm Partizani, po pjesën tonë sa më afër është pjesës tonë me fjalë, se po diçka është shumë Korsika. Po ta përmbyllur. Ja, për ta përmbyllur, domethënë, jo vetëm për Partizanin, po edhe për kampionatin shqiptar në përgjithësi. Ka qenë një fjali e Ramiz Alis në fillim të pluralizmit në Shqipëri, që është fenomenale, unë e rikujtoj, kur i thonë studentët edhe, i thonë dale, dale, thonë, se janë sa gjëra që nuk i dini ju, kupton, kështu që, dale, dale, thëmë në unë, dhe janë sa gjëra që edhe nuk dijen, kështu që. Ok, jemi të kamenati, jemi, si ke par arbitrimin të ndeshje në kamenati shqiptarë? Me thënë drejten, nuk janë treguar profesionist. Ka pasur gabime edhe në ndeshjen e sotme, edhe në ndeshjet e djeshme. Ka pas, e? Po, ka patur. Ka patur momente shënimi goli, ka patur momente 11 metër shi... Je i knaqën përgjësi me arbitrimi? Kise i mbledhje të dukës, i shkundi njërë arbitrat? Këta, po jo me nuk më pëlqena e shkundja. Si shkundja? Nuk është një shkundje... tamame me taban. Arbitrat kushtet i kanë të jashtëzakonshme. Paguhen mirë arbitrat sa e ka? Paguhen shumë mirë, shumë mirë. Kryesori sa e ka? 50.000 lekë të reja. 50.000 lekë, për një ndeshje. 50.000 të reja. Po pra 50.000 lekë. 50.000 lekë. 50.000 lekë i rogë, për një ndeshje. Po, në qënë se një arbitrat... Pasori sa e ka? 250. Gogja, super arbitrat të thash. Sepse, e diti që ka femra arbitre? Po, e ti, po. Po jo, nuk e preku këtë epok, këtë epok të këtë pagesa, nëm që nuk e preku. Se, që ka prek lakë? Ka qenë pagesa shumë vogla në kohën që ka arbitruar. Po, lejë në kohën tonë, e themi tani. Ok, në përkatë të tani, moment. Po, tani janë. Prapë genci nuk e justifikojnë punën që bëjnë. Normal. Kushtet që kanë. Normal. A i ka të gjitha... Tja zakonçme. Oke, shikojmë kronikën tjetër. Edhe kufjet i kanë performansirë. Si? Kufjet. Edhe kufjet i kanë performansirë zakonçme. Qa do thotë kjo, gjenësë, se ti i kek shumë me... Po flasë në vazhdim t'i desë. Jo, jo, është mënyra komunikimit. Mënyra komunikimit, të përse si... I fletë për shumë arginit. Registrojnë kufjet, registrojnë... Po registrojnë ke sistemi varë. Po, edhe pas... Ndësa në fush nuk registrojnë. Sa maron në eshe i gjithë kasetër. Jo, nuk është me kasetër. Tani si është me disk. Si është me kufje. Me disku, përshë disku. Mund t'i në ato qathuet... Në kufje, e atani ta shpegojnë. Në kufje ka arbitri kryesor, dy asistentët dhe arbitri 4. Po. Ata në fush. Nërsa sistemi varë, ka arbitrin kryesor dhe arbitrin e 4. Po.
Këto janë komunikimet. Ndërsa vetë sistemi VAR është me sistem kamerash brenda, inqizohet biseda, të gjithë çka ka brenda, çka diskutohet. Po kush i kontrollon këto në fund fare? Këto i kontrollon federata. E kuptova. I kontrolloj komisionet. Mirë, okay. Shikojmë kronikën e radhës. Shikojmë tani kronikën e radhës Teuta Tirana, e cila ka përfunduar me rezultatin 1-0. E ndjekim dhe jemi këtu. Mirë, jemi rikthyer në studio. Zoti Mehmeti, si e pat këtë ndeshje, do më thonë, pritej kjo fitore Teutës? Normalisht e mendoja ndryshe këtë takim, sepse e shikoja Tiranën një moment shumë të mirë, sepse kanë bërë një ndeshje shumë të mirë në Superkupën me Vllaznin, por edhe ndeshjen që kishte një javë më përpara, zhvilloi një takim mjaft mirë, por sot më ka bërë përshtypje jashtëzakonisht mira me një pressing ultraofensiv që e aplikon shpesh herë Martini, trajneri i Teutës, dhe besoj se i ka dhënë një mentalitet tjetër. 8 pikë kishin marrë gjithë deri në 10 orë, si i bie. Edhe tani marri 6 pikë tjera. Dhe kjo është një ndeshje e vështirë. Kukës në transfer luan me Tiranën në shtëpi. Si e shpjegon? Këta lojtarë nuk luajn me një trajner, luajn me tjetër. Çfarë ndodh? Nuk e kuptoj. Është edhe efekti i trajnerit, mënyra se si ai ditë sillet dhe ditë i marr maksimumin atyre lojtarëve, duhet të theksojmë që Martini nuk është hera parë dhe i njeh pothuajse ka fituar shumë fit me Teutën. Po ka fituar dhe njeh pothuajse edhe i ka trajnuar rreth 60-70% të skuadrës. Ja, ai kuaj tani Martini. Këtë po them dhe unë, kështu që njeh familjen. Domethënë duhet të di, aftësitë e lojtarëve mirë, domethënë. Mendoj që në këtë kampionat që jemi Altin, unë mendoj është një kampionat i çuditshëm. Por mendoj që aftësitë e një trajneri të mirë mund të bëjë shumë mirë sepse skuadrat nuk kanë shumë diferenca. Jo, për në vazhdim kësaj që tha profesor Tani, domethënë Teuta ka një ekip simpatike për brendin që ka, është gjuna që të ishte në fund tabelës. Martini njeh mentalitetin dhe mënyrën e lojës së atij ekipi dhe ditë mbledhi. Mund të them ky është sekreti. Teuta ka qenë kampion me këtë lojtarë, po, dhe investimet pra janë lojtarët janë. Unë nuk e kuptoj si mund të ishte në atë gjendje deri në këtë moment, se ka të bëjë punë e trajnerit dhe mënyra si punon dhe si e njeh ekipin. Po ta zgjeroj pak shtypje, shikoj Dalić. Është interesante edhe ndeshin e fundit. Ja vetëm këtë. Shikoj Dalić, a e morën po vetëm para pak kohësh Eri Mori Kroacinë dhe e solli prap deri për në gjysmëfinale, domun. Ky Dalić e çoi prap gjysmëfinale para disa kohësh, sepse i njeh mentalitetin e atij ekipi, i njeh lojtarët dhe di si punon me atë ekip. Ka të bëj shumë kjo punë. Ti gjense në fakt njeh më mirë futbollin e femrave. Kështu flitet. Je marrë me organizimin e qenë fillim, ke qenë në nismëtarët. Po, ta heq modestim, jam njeriu që i vuri femrat luajnë në futboll në Shqipëri. Në Saran, me aktivitetin e parë. Aktivitetin e kemi qenë bashkë në Saran, krijova ekipet, të tjera, të tjera. Erdhe një moment që menduan zyrtarët e lartë që nuk, tash e bëjmë vetë. Kupton? Kështu që, thamë, ik pak, ne po vazhdojmë tani me ca metoda që nuk janë objekti këtij emisioni. Domethënë, por, jam krenar që në kurrikulumin tim të Champions League, duke qenë si gazetar, po disa prej atyre që luajnë kanë qenë lojtarë të ekipit tim, domethënë. Po, që luajnë në Champions League. U ndjeve mirë atë momenti kur vajzat vajtën deri. Patjetër do ndihesh me shkoja vetë, sepse ekipi që unë kam krijuar, që sot nuk ekziston, sepse do krijojë një Tiranë e madhe, kjo është Tirana S, është kampioni i parë i Shqipërisë. Unë kam pas trajner Altin Rakullin atko. Po, por ti e mban mend shumë mirë, suksesi që kanë pjesë. Domethënë Rakulli ne kemi qenë kampionët e parë të Shqipërisë, fituesi i parë të Kupës së Shqipërisë, pa pritur një moment sektuar, thonë Gjozë është fare ti më si ekip se do dali ky Tirana tjetër. Ato janë aftë në Gencë, nuk e kanë aftë. Ato thash si puna e trajnerit, prandaj them. Ti e ke kuptuar një kapë në Shqipëri që gjithmonë në kryet punëve bën njerëz të femrave i ekspert. Po ekspert se kam luajtur futboll ka qenë edhe pjesë e futbollit. Edhe ke futbolli femrave su bë arbitër kryesor, po ansori. Si ansori edhe aty su bë dot kryesor. Kush je? Po tani po ansori. O zotëri, arbitri kryesor është më i mirë në ndeshje se sa ansori. Ti ke një teori tjetër. Ju keni një teori, leqë se një fjë arbitrimin fare, për që ta mësoni, arbitri mirë është ai që arbitron dhe kryesor dhe ansor. Që të arbitrosh kryesor në kategorit e dyta, edhe asistent në Super League, do të thotë që je arbitri përgatitur, që të marrë stemën e FIFA-s, nuk ta dhuron kush. Do ta meritosh. Po jo më janë, të tre komponentët janë njësoj. Dëgjoj, tash i këtë tani. Ja, tani ti shumë mirë. Është para, po ndihmë stranjeri. Normale stranjeri para është. Po jo më ke gabim. O Altin, në qovë se jo, një... Jo, Altin, nuk ka Altin, futu do risa dhe shkojmë atje, okay, se s'ka e është momenti. Ok, shkojmë të pak publicitet dhe rikëthejmi në pjesën e dytë. Do flasim për botrorin, mos u largoni. Mirë jemi rikthyer, Dorisa flasim për kampionatin botror tashmë sepse flasim për finalen. Jo, ishim te Lamçia, nuk do të japim fjalën, sepse do ikim nga kampionati shqiptar, do ikim në botror Katar 2022. Edhe aty si e kënaqur me 11 metrash që ka hapur diskutimet më të mëdha i Argentinës me Kroacinë. Ishte apo ishte 11 metrash përderisa portieri. Pa lëvizje fare si ishte?
është 11 metër sepse është me Argentinë. Profesionisti i fushës. Po ta shpjegoj. Portieri e pengoi futbollistin Argentinas. Ai e kaloi topin edhe kishte mundësi të çononte gol. Ai doli përpara, e pengoi edhe nxjerr këmbën. Po shpërbizim zotëri. Po nxjerr këmbën, më shikoj se ti shikon me sy tjetër. Po si e shikoj me imci. Po je pak subjektiv. Po ja, vazhdo. Ja futet edhe tani. Po fushën po të futem ke puna. Po. Siç edhe ju futeni shpesh ke taktika jon. Jo, ke taktika jon. Duhet ta kishe shpjeguar kështu më mirë. Që do të thotë, portieri nuk interesohet për topin, por zgjat duar dhe topi ka në krah tjetër. A, më falë. Po se më rovë, edhe ati... Po ti se ti futesh gjithë qështet e tjera, nuk kje vetëm të arbitrimi. Ti s'ke në bëndë të futboli femra, regulloria, të gazetare, të tjetë futboli një është, regulloria gjithë botën një ka, si femra, si meshkuj, si tri, si para tri. Regulloria është një në gjithë botën. Tani, si thon stopimi, nuk... si thon stopimit kur e bën stopimi me gjoks futboll në femrave, diti si thon? A nuk di anglisht. Gjithsesi ishte stopime me kafazën e krahërorit, e thonin. Është ndryshe terminologjia. Ja, precizoj topin më shpejt. Okej. Atëre, Adela, një sekond, sot e fuzim. Adela, si e shikon gjithë atmosferën e botërorit? Sepse vetëm diskutime ka, ne do shkojmë prapë te lëmçja. Atëherë, unë flas në mënyrë shumë të përgjithshme, sepse nuk jam as specialist e futbollit, as analist, nuk mund të flas me terma që nuk më takojnë absolutisht, por normalisht kur ndjekim të dhurojnë një emocion shumë veçantë. Me shoqërinë tuaj shkoni nëpër kafeteri, si e shikoni? Patjetër nëpër kafeteri, por e shohim edhe me familjen në shtëpi. Sigurisht edhe juve ju ndjekim. Pra se kur ka botror, i lënë gjithë punën, edhe gratë edhe nëpër pallate, gjithë duhet të shikojnë një çik. Si ka mundsi? Po sepse është diçka që dhuron emocion. Është diçka shumë e veçantë. Edhe kur del, është diçka e vërtet. Adela edhe kur del që shikon ndeshjet, kujdesesh për veshjen e atyre që janë pranishëm aty për pranëshën e shoqërisë në lokale apo. S'ka të mund të komentoj se mund të jap një këshill, por jo, gjetë do ty në modeling tash. Ka një profesor që futet aty në arbitrimin, u futet moda, domethënë është i papar, jo, bota i vlerëson këto, domethënë gjithë natyrisht konsulencën dhe mund ta shfrytëzonte shumë mirë në këtë moment. Një moment me që po flasim edhe për reklamë, për shkakun unë e vlerësoj që në metë që rrimë në Brazilin se e shikoj edhe si një alternativë me ardhmën me bluzën e verdhë për të qenë trajner, se ti tek ka ikur apo. A duket si bluza lushnjës në Brazil që është pa se ke thënë pesë herë. Si duket? Si bluza lushnjës. Tash nëse lushnja do kishte të pakë këtë ngjyrë do ishte shumë lart. Ashtu e ka. Pak, jo, fare. Jo. Ka janë me ekipin. Jo, më jo, ne më le ala me ekipin tash. Dil ke Mario Panei, po ti me Mario Kem me Argentinën, s'ka gjë Mario Kempes lushnjë. Tash kjo është uniform, tash çat te mund. Tani kam një foto këtu me Mario Kempes, nëse do të shikosh. Pikërisht pardaj me Argentinën sot ishte që kemë lushnjën rradh parë. Po le, po çet mund Partizani me Brazilin tim thon lushja. Na doli me Partizanin tim ka marrë Partizanin. Na doli me Partizanin. Po çat them? Ju jemi për gjë, Them kur doli arbitër ti. Arbitër. Po çat them un? Kam 25 vjet çere. 25 vjet. Edhe un kam qysh 7 vjet e gjys. Me paratrin, me trit, me shpresa, atë kem mbyllën Greqi. Ju kemi luajt gjithë. Jo, po mbyllën. Ora kam timin Federim un. Futboll që ta dish. Po do bëjmë për veten ton. Nuk mund të thush bluzë Brazil, bluzë Lushës. Po ne për Belulin flasim një mos të kthejmë nesër të bëjmë me Francën se të lej pa kupë. Po, unë Francë rrira. Asnjëherë në botë. Ri pa për Zotin, se ja bëjmë ti pa babaj. Franca ka klasifikuar që tani jo na zonë gripi derrit, jo gripi pulave. Brazili është bukuria dhe un qëndroj kësaj gjatë gjithë agjenci. Unë jetoj me Brazili, jo vetëm kur kam me botror. Kjo është një lidhje Katar, është një emision shumë i mirë që unë e ndjej vetëm kur jam në Katar. Dhe them braziliani i fundit që do i ikë, kur të marrë ndeshje jam unë. Kjo është pjesa. Po nuk e di se agjencia kam shumë të vështirë ta menaxhoj këtë emision, se më ka ikë filli emisionit, i them Adeles për rrobat, më futet lamçe, më ngatron, më çon nga Brazili lushnjën e ditës së lamçe para se të hynim në emision, tham u shkojmë bëjmë grim. Do të thonë dinte edhe grimin se ku gjitha. Do të dalim mirë tani gram. Çiqë e kuptoj shumë mirë. Tani, po, diçka do të thoje. Jo, doja t'i thoja lamçes që, domethënë, ai ndërhyn kudo, por unë mendoj që nuk do të jetë tifoz. Nuk lejohen me rregullore Federata Shqiptare e Futbollit nuk lejon që arbitrat jenë tifoz të asnjë lloj skuadre. Tani unë nuk jam pjesë e federatës. Jam i pavarur edhe mendimi tim në fushën e profesionit. Jo, të lutem, ka rregulla. Si mund të them unë për Juve?
që je tifoz i Partizanit. Sa po e thirë, është do me Partizanin. Ku ti me Partizanin, ku dole ke Lushnja? Ku do jemi për kamerë botërore. Okej, jemi për botërore. Do të bëjë durat një komplet Brazilit. Okej, që mos ikim. Do të panëm e knajsi. Okej, një sekund. Me qa ka lajmet për sa i përket dy dhe sot? Kemi material interesant për Francën, se si është e gjithë situata, masat që përmarin shumë masa, shtojnë forcat e sigurisë, do t'jenë 14,000 forcat policisë, të cilët do të ruajnë rendin gjatë finales, por edhe gjatë ndeshjes. E kemi edhe kronik, apo jo? E kemi edhe kronik, për shkak të asaj çfarë ka ndodhur. Shikojmë këtë kronik dhe jemi prapë në studio, diskutojmë këtu. Mirë, shpëtim lam që si tu duk kjo kronika që e pe, do më thënë këto forcat që po mblidhen për finalin. Po çfarë kemi moral të polemës e drejtuar? Po jo më lëftë, po që më nga vim ne? Je për arbitrimin, pse se njohim futbollin ne, se jemi pjesë e futbollit. Si dimë, sa i di masa tu na tin, ti nuk i di. Se kemi qenë ndeshje ndërkombëtare, si organizohet. Ka një protokoll, lutem. Përcaktosh mua se sa di dhe sa di. Jo, jo, për masat, për masat. Do jap llogari tjetër njeriu se sa di. Po jo, më nuk thash. Pra lej këto tani sepse jini arbitrimi, mos fyjë në emision. Po nuk të fyjë dom. Se sa di un zotëri, është tjetër. Po jo, më për punën masave. Tani di un masat e diskutim, ti nuk i di gjithë në çfarë di, edhe për gripin di tani, masat. Po edhe për grimin. Gripin, jo grimin. Ha, ta se grimin. Për gripin tani. Edhe që do bëjt e sham me lojtarët. E di këtë, doktori edhe për këtë. Ishe, është për... Ha, mi si thuati, si thuati. Po ja pëmësuaj, tu ti, pëmësuaj ti. Po mi nuk e di, unë, di ti. Qa do të do me thënë tani me desham, që janë smur lojtarët, ha? Qa do me Deshampe? Unë patë një bisedë telefonike me Deshampe dhe thanë e do japë deshën Argentinës. Do të thash mos me ashtu. Drilon, qatë ndodhë me gjithë situatë, qëllimeta për ju. Bravo. Situata nuk është shumë e qetë tek gjelat për shkak të këtyre problemeve që po shqetësojnë trajnerin Deschamps. Megjithatë, mjekët sigurojnë se Varane, një element shumë i rëndësishëm në mbrojtje, do të jetë i gatshëm. Gjithashtu shqetësime ka dhe Theo Hernandez, një lojtar shumë i rëndësishëm, shnoi gol në ndeshjen e fundit, një kontribut shumë të madh në krahun e majt. Ndërkohë, nga ana tjetër, ruhen edhe trazirave dhe përplasjeve që mund të ketë në Francë, por edhe në Bruxelles, për shkak se ka shumë Maroken dhe duhet të kenë kujdes dhe ka pasur një takim ndërmjet drejtuesve të lartë të policisë dhe ministrit të brendshëm francez sot dhe kanë diskutuar për masat dhe planet që do të marrin pikërisht për këtë ngjarje. Ndërkohë, ditën e diel nuk do të lejohet të ecet në rrugët kryesore të Parisit me makinë, do të bllokohet trafiku, duke kujtuar dhe atë se çfarë ndodhi në 2016-ën, 2018-ën ku Franca fitoi botërorin e dytë, ku ishin rreth 600,000 francezë, cilët dolën në shesh për të festuar. Por, nga ana tjetër është interesante se një shkrim interesant që po lexoja lidhur me Francën, Franca tash është një Brazil i ri i Evropës, me qenë se kemi edhe lëndë. Po për 30 euro valla. Edhe pikërisht është për erë të katër Franca. Mos ma fut lëndën në lojë, mos ma fut se po i shkryjnë nëpër mesazhe, domethënë çat po. Jo se po them, është zjarr fare. Për erë të katër. Ke sulme, ke sulme. Po që punë ke që po shikon të hyrë, lamë që po shikon të hyrë, ti më kritikohet mua të shikon, bën atë që bëjun. Jo, po dakor, se që shikoj, po shikoj, je online, le telefonin të një përqendrohu të emision. Po shikon itinerari në mundshëm që mund të ndjekin Paris, si? Nga to që thot Xhepollari, ai shkruan në rrjetet sociale, shkruan me do blokojnë, do blokojnë në Francë ato rrugët që flisin. Landi, ai po thotë që mos ka lënë shanse Elize. Landi, këto që kanë trikolorë, do të kishte probleme. Unë do thoja sa ndryshe do ishte finale nëse Brazili do ishte ekipi finalist. Pra do kishim karnavale, lesi do ata hipotetike. Jo, dakor. Po them sa ndryshe. Sot merre masa për një finale me policinë. Shikoj, po më jep pak arom si në kampionatin si në Francë, kur brazilianët ishin lëmuar, kishin probleme. Kjo është pra. Kishin gjëra tani po ndodhet me Francën në njëta situatë, me grip, me disa probleme Deschamps, nuk e shikoj atmosferën e mirë Mehmeti. Se disa lojtarë nuk sërviten në ndeshjen më të rëndësishme të ekipit. Unë mendoj që nuk ndikon shumë ditët e stërvitjes se sa gjendja në aspektin psikomotor, pra në aspektin psikologjik. Çfarë është kjo? Aspekti psikologjik dhe motor është pjesa fizike dhe psikologjike, por në një ndeshje të tillë ndikojnë faktori më shumë psikologjik se kanë shumë eksperiencë lojtarët. Dhe kush do ditë menaxhoj këtë lloj presioni dhe unë e shikoj si ndeshje të tensionuar, por mendoj që trajneri Deschamps ka edhe një problem tjetër, ndoshta brenda grupit kur Benzema ka shpallur dëshirën që të
të jetë në formacion dhe këtu, ndoshta brenda grupit do të janë prishur ekuilibrat dhe për mendimin tim. Edhe, thanë në mënyrë diplomatike, shkojmë te pyetja tjetër, nuk e do çfarë shikoj, sepse grupi, ekipi shkon mirë, shkon në fazën finale, ka fituar. Deri sa kanë ardhur deri aty, kur mori topin. Ka dhe një përplasje mes tyre, në momentin që Benzema fitoi topin e ardhur, falenderoi gjithë ata që kanë kontribuar në karrierën e tij, nuk përmendi Deschamps. Dhe këtij mbeti atrin, ishte domethënë një reagim. Po pra kishim edhe Sofindje nga Këshilli i Evropës, dhe tifozë Francës. Edhe tha që fiton Francës. Giroud ka pasur performancat jashtëzakonshme në fakt me Francën, dhe është ai futbollist i cili duket sikur nuk vlerësohet për shkak të profilit, por ai ka fituar gjithçka në karrierën e tij. Ka fituar me Milanin, ka fituar me Chelsea, ka fituar titullin në Francë, ka fituar dhe botërorin, këtë duhet jetë i dyti. E kuptoj, mirë. Gjensi, grit Ymeraj një tifoz i vogël. Gridi ato thoshe që po flisni për gripin para pak që mund të ketë kapur Francën, po mua nuk më shqetëson gripi, më shqetëson gridi. Çka ka gridi? Sepse gridi do që të fitojë Argentina dhe i shkon kësaj studie do të bëjë shkon për inteligjencën për ata që. Kështu që më tifoz sporti me që ka ikur Gjermania, po me sa duket ka parë edhe çfarë ka bërë Jati në provitë dhe pastaj ndjekë dhe gjë, pastaj ka edhe ca lidhje të tjera edhe me Partizanin që tani e di se ka njeriu në vet brenda. Kështu që gridi është edhe më madha porosi që them që Argentina është performanca e këtij botërore. E përshëndesim gridin, kështu tifoz i vogël sepse është bukur që të ta duam botën e sportit. Ky është mesazhi. Luani sa më shumë sport, dashurojeni sportin, sporti të bën më të mirë. Më përpjekje të bën më të disiplinuar dhe natyrisht në jetë gjithmonë ata që janë marrë me sport bëhen dhe më të suksesshëm. Prandaj të rit të luajnë sa më shumë sport. Apo jo, Çelmeta? Absolutisht po. Është vërtet sporti, është një shprehje latinit mendja shëndosh në trup të shëndosh. Sa dhe më kjo të vëgjë të bëj sport të ndryshme është fantastike fare. Kjo... Sepse këtu në Shqipëri kemi problem, dashurojnë më shumë të shikojnë futboll, të rrinë për kafene, të kenë jetë parazitare dhe mos bëjnë sport. Të rit duhet bëjnë sport. Absolutisht po. Okay. Është gjë më e mirë. Fantastike. Por ne do ndryshojmë pak atmosferën sepse ka qenë një dritë të trisht, të paktën në momentet e fundit më sinjalizojnë për humbjen e një kolegu, personalisht e kam pas mik, Laim Krasniqi, moshën 53 vjeçare, është ndarë nga jeta, një gazetar i shjuar, një le të themi ndër zërat, bilbili i radios kosovare. Shikojmë pak një insert dhe pasaj do t'i themi dhe dy fjalë familjeve, familjarve dhe të njohurve ti për këtë humbje të madhe. Shikojmë insertin. Një humbje madhe i shprejmë këshullimet në hemër të radiotelevizionit Hora News dhe RTB Hora familjes, dashamirësve të njohurve të Milaim Krasniqit për këtë humbje të madhe të një gazetari cili ka dhënë kontribut jashtëzakonshëm në të gjithë shqiptarinë. Gjensi, në këtë moment zgjen dhe fjalët, sepse shumë i ri në kulmin e krimtarisë të tij profesionale. Është vërtet padyshim që ishte një nga zërat brilant të komentit në Shqip dhe gjithmonë i gatshëm për të qenë pranë kolegëve. Domthonë një nga promotorët e lidhjes gazetarëve shqiptarë dhe të Kosovës. Unë e dija gjendjen e tij, rastësisht një ose dy ditë përpara kolegut Metasani ka komunikuar me dikën prezencë time dhe tha që është në orët e tij të fundit. Kemi gjensë presidentin gazetarëve sportive Edmond Taçi. Përshëndetje Edmond, një lidhje pazakont për ne, nuk do doje ta kishim këtë lidhje, sepse gjithmonë kanë qenë të hareshme, të bukura me ju, me të gjithë gazetarët atje, me Milaimin më parë që ka qenë pjesë e këtij botori, por ndihemi keq gjithë. Në grupa sushje për ju edhe për gjithë të rishikusit. Është një moment i vështirë dhe nuk mund të kalonim, pavarësisht se jemi në atmosferën e botrorit, dy fjalë duhet i themi për një njeri të madh, i cili ishte një ndër gazetarët më të mirë në të gjithë trevat shqiptare, bilbili radio Kosovës, njeri që e shkriu kufirin, vinim Kosovë, takonim ju, Milaimin, gjithë me radhë dhe gjithmonë ishte një fans dashamirës i kombëtarës Kujezi. Kështu që komuniteti i gazetarëve sportive dhe i gazetarisë sportive në Kosovë ka humbur një profesionist të madh. Radio Televizioni i Kosovës dhe RTB Radio ka humbur një koleg dhe një mik. Ka humbur një shok, para si gjithë është një koleg tim, por familja ka humbur më të dashurin e vet. Kështu që është një humbje e madhe për Kosovën, një humbje e madhe për gazetarisë sportive, duke marrë parasysh që Milaim Krasniqi ka dhënë një kontribut të madh në radio komentimin e tij, me mira komentime
qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, po ashtu edhe në anën e botës, kudo që kanë qenë shqiptarët edhe kontarja Shqipërisë dhe Kosovës në futbol. Është humbje e madhe, vërtet jemi të gjithë të shokuar duke marrë parasysh. E di që gjithë gazetarët në Kosovë, qartë. Gjithë gazetarët kanë qenë shokuar nga ky lajm i këtij e humbja këtij kolozi të gazetarisë sportive. Kur të bëhet varrimi për banesën e fundit për Milaimin apo ende nuk janë përcaktuar detajet? Sipas informacioneve që kam kontaktuar edhe me familjen e tij, sepse ai ndodhet në Francë, atje kanë ndruar jetë, kështu që po besoj që ditën e martë do të kthehet në Kosovë dhe do të vetë të shihet sigurisht ose të martën ose të mërkurën. Natyrisht edhe në Radio Kosova do ketë diçka speciale për një njeri të madh, cili dha një kontribut të jashtëzakonshëm për futbollin kosovar dhe futbollin shqiptar, apo jo? Suqe, sigurisht që tashmë jemi duke i bërë ato përgatitjet e duhura që Radio Televizioni Kosovës ta nderoj në mënyrë më të mirë të mundshme një kolos të tillë, një zë brillant, unë gjithmonë i kam thënë bilbili i komentimit, bilbili mikrofonit, kështu që me siguri që do të organizohemi gjatë ditës së nesërme dhe do të bëjmë një mbledhje komemorative. Okej. Okay, erën të figurës dhe veprës. Edi, nuk dua të të pyes sepse nuk jam gjendje në këtë moment që të bëj pyetje të tjera, është intervistë e pazakont, vetëm të falenderoj për këtë prezencë dhe i parruar qoftë kujtimi i ti, i një, le të themi, gigant gazetarisë sportive në të gjithë hapësirën shqiptare, Milaim Krasniqit. Iku shpejt, por la gjurmë shumë. Tu që më lejoni që shfryzoj edhe pak sekonda të ndaj me ju, duke marrë parasysh që Milaim Krasniqi ka qenë ndër gazetarët e parë që ka punë dhe kontaktet me kolegës me vëllezërit tanë në Shqipëri, në Maqedoninë e Verit, dhe kështu me radhë. Pra nuk është humbje vetëm për Kosovën, është humbje edhe për Shqipërinë, edhe për gazetarinë sportive në të gjitha trevat shqiptare. Andaj edhe juve ju shpreh ngushëllimet më të sinqerta dhe natyrisht Milaim Krasniqi do të bëhet men si një prej personaliteteve që ka dhënë ura bashkëpunimi me gjithë kolegët e tij. Faleminderit shumë, ishte presidenti i Shoqatës Gazetarëve Sportive Edmond Thaçi në këtë lidhje të pazakont. Dorisa, nuk sot s'kemi as fotografi as gjë sepse nuk është moment feste, vetëm i falenderojmë të ftuarve në studio. Së shpëtim faleminderit Andela gjithashtu, Drilon, Genci faleminderit, Drita Mehmeti dhe Roland faleminderit që ishi pjesa jona. Ju falenderojmë dhe juve për shikueshmërinë. Do jemi nesër mbrëmje. Miropafshim. Natën e mirë.